Mirëmëngjes dhe një herë, mirë se erdhët në ABC. Mirë se erdhët. Mirë se u rikthyet në ABC, sepse unë e di që ishit aty ulur në divan ose në koltuk duke pritur sa të mbaronte publiciteti që të rikthehemi për t'ju dhënë propozimet tona kulinare për ditën e sotme. Recetën e parë kemi përfunduar. Përpara se të nisim me recetën e dytë, ne do ju bëjmë një rezume totale të recetës së parë. Do të thotë do ju japim në këto momente përbërësit që kemi përdorur, pastaj Florenca do ta shpjegoj hap pas hapi gjithë procesin e realizimit të biskotave me lëng portokalli. Nëse e keni humbur, ne ju ja japim tani, domethënë që ta shikoni. Atëherë, biskotat me lëng portokalli i kemi realizuar duke përdorur 400 gram miell, një gotë me lëng portokalli. Shikoni, te lëngu portokallit e kam. Lëng portokalli, portokalli të shtrydhur, se mos blini portokall, kështu lëng portokalli, jo, nuk është një taj gjë. Ju duhet një gotë vaj vegetal, jo vaj ulliri, një kokër vez, një gotë sheqer, tuli dhe lëkura e një portokalli, 100 ml kos lufra dhe sod buke. Ka që duhet për të realizuar këtë recet, për të realizuar këto biskota që po shikoni në ekran, Po. Sa të bukura që janë. Po. Alban. Urdhëron. Ta shpjegojmë? Po, ta shpjegojmë. Prandaj hodhëm më pak lëng portokalli, sepse ti për të treguar që lufra është shumë e mirë, vajte e mbushë gotën plot. Ajo gota ka 200 gram. Duhet të mbushje gjysëm. Po nuk më the ti mua. Ne kos kemi sa të duam. Unë e mbusha më the një gotë kos, po, gotë kos të bëra. Po pra po. Mirë. Edhe unë dhe ti të dy njësoj e kemi gabimin. Nuk është gabim fare. Duhet të gjysëm gotë e kos. Është gabim fare. Të dashur Anvisa, për bërë këto biskota të mrekullueshme dhe shumë të mira në shije, edhe në të leta në gatim. Duhet kos lufra njërë, e para, me që kemi në ekran. Kos lufra pa diskutim, edhe gjallë plufra. Tani? Marim mjelin, hedhim sodën e bukës, hedhim sheqerin, hedhim vajin, do me thënë të gjithë përbërësit që ishin në recet, ti bashkojmë bashk dhe bëjmë një brum i cili nuk duhet jetë brum i fort biskotash, por një brum i cili ne mund të hedhim me luk në tavë, sepse sekreti i këtyre biskotave është që ato të bëhen me luk. Dhe janë shumë të thjeshta edhe shumë të mira për të konsumuar. Sidomos fëmijët i pëlqejnë dhe do të ju a kërkojnë t'i bëni përsëri. Edhe ne, jo vetëm fëmijët i pëlqejnë. Po. Praktikisht kemi hedhur miellin, kemi hedhur fryrësin, pastaj kemi hedhur vezën, e kemi rrahur. Patjetër, patjetër. Ne nuk mund ta hedhim vezën ashtu. E më rrahim bashkë, pa ty, po e rrahim përpara, nëse mund të bëjmë të dyja. Dhe pastaj kosin më kosin kofra, dhe vajin. Po. Edhe kemi bërë brumin, i cili është një brum jo i fortë. Edhe tuli, ëh? Po, patjetër, patjetër. Portokallit janë hedhur brenda. Do me thënë, çfarë kishte receta, të gjitha bashkohen dhe bëhet një brum në përfundim i cili nuk duhet të jetë i fortë. Një brum që mund të merret me luk. E kuptoj. Pra, kjo ka qenë procedura e realizimit të recetës së parë për ditën e sotme. Tani kemi një tjetër recetë. Që mua, nuk është e vështirë njëre para. Fare, është gjë shumë elementare, shumë e thjeshtë. Nuk e di pse, po s'më kishte vajtur kur mendja që mund të konsumoj kështu një omlet, pra të konsumoj një omlet me oriz. Mbase shumë prej jush që jeni duke na ndjekur do thoni, Alban, po pse ne kemi kohë që e kemi dëgjuar, po më falni, po unë se kisha dëgjuar ndonjëherë. Është shumë e thjeshtë se ka shumë pak përbërës, shumë pak përbërës, por ama do ta ndjekim procedurën të bërë nga Florenca. Po. Nisim bar duke dhënë grafikën? Patjetër, patjetër. Më jepni grafikën e omletës me oriz. Ju duhen 2 qep të njoma. Ju duhet 200 gram oriz. 3 kokra vez, kryp, vaj, ose dhe gjalp. Unë do të rrëmë gjalp. Ka bëjmë gjalp? Me gjalp. Me qënë se kemi dhe gjalpin lufra, pa tjetër do përdorim atë. Jo vetëm për këta arsyën, faktikisht me thonë të drejtën, po sepse gjalpin përqenë më shumë se vaj. Po. Sidomos tek pjesa e omletës. Po ka që duhet? Më thonë, do thoni, ka që pak? Po pa ka që pak është. Ta shu tani. Biskota atë Alban u bën. U bën? Po. Aman? Po, iqi. Iqi tani, iqi tani. Iqi. Iqi, ku e kemi atë gjënë? Ato që ka emrin? Ja marim këtë s'ka gjë. Një gjë. Vendosi atje. U bën më shumë se zhduhet. Pse? Zdu t'jen ka që të jertë? Jo, më pak. Më vërteke? Po. Mund të vendosë shtavën tjetër? Ta vendosë.
Ato janë për mua, këto janë për stafin. Këto janë biskota të shkrifta dhe shumë të shishme. Po. Do ta provosh një, po dikesh. Jo, po. Do le gjuhën dhe dhëmbët aty. Po. Tani, hidhni një sy, janë të çrregullta sepse janë familjare. Po. I janë bërë me lugë. Nëse dëshironi, ju mund t'i bëni pa diskutim edhe me forma. S'është fundi botës. Po, me forma në qofë se duan t'i bëjnë, duhet të bëjnë një brumë të plotë. Më të fortë. Fort. Okej. Okay. Po. Zërë një se stash gjë, tani ta kaloj pak të fillim me omletën ne? Po. Kaloj, Alba. E kalova. Po, mundon të kaloj. Ja, ku është. Heki. Tani, vijojmë. Po. Orizin? Po. Duhet ta zieni për para, t'jeti gatshëm, i bërë me pak kryp. Dhe asë gjë tjetër. I zirën dhe në çfarë pike, se ka disa lloj zirje. I zirën po, në maksimum. Ja, na duhet një garushte. Rushte me garushte. Dhe? Tre vez. Një garushte do tre vez. Ashtu, o? Po. Mos është gjë recetë kineze kjo, ose japoneze? Po, shërëtësika. Jo, nga orizi. Po, pse ne nuk konsumojmë orizet? Jo, e di, po, ata si ju konsumojnë më shumë japoneze, sidomos. Më jep qepët. Qepët e njoma. Po. Po dhe qepët e njoma i konsumojnë, ata i duan shumë. Ti ka marrë vetëm pjesën jeshile të qepët njoma? Po, vetëm bishtat. Mund të bëhet edhe me të bardhat, apo duhet vetëm jo, bishtat? Jo, vetëm me qep anvisat, po të duan, mund të shtojnë dhe djath, por receta është kështu. Okej. Okay. Kaq. Të edhim edhe qepët, ja të gjitha, e mjafton. Unë do ta provoj sot këtë, që ta dini domethënë. Patjetër. Do e provoj se nuk e kam provuar asnjëherë. Dhe më duket interesante. Është interesante. Tigani duhet të jetë i ngrohur. Po. E kemi lyer me pak gjalp. Po. E lyem prapë me pak gjalp lufra. Po. Se harrova t'ju them, se është shumë e rëndësishme kjo. A e dini ju që edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të gjeni produkte lufra? Po. Po. Se lufra eksporton në SBA, sigurisht qëllimi kryesor është që shqiptarëve atje të mos i mungojnë produktet e shtëpisë që kanë patur në Shqipëri, që është praktikisht pra gjithçka nga lufra, por edhe për ata amerikanët atje të kuptojnë se çfarë do të thotë kosi mirë, se thonë jo, kosi grek. Asgjë s'është kosi grek përpara kosit të lufrës. Po, Alban, më duhet ta hedh. Hidhemi. Po presim ne. Po pra. Merët lito jojo, jo, se kjo lëngu ka shumë rëndësi. Se më thoje mua, ua, ku pëse në ja. E theba. Ti heqëm të dyja, duan mo? Jo, hiqë. Okay. Po të do një juve të gatuan i pastaj bëjni. E pastaj kam punë me çokolatrat, me ëmbëlsirat unë. Po mi tani. Po. Po, si do ta kthejmë, më nxirr një pjatë të zezë të madhe. Të zezë të madhe. Që ta kthejmë. A mund të jetë ngjyrë tjetër? Urdhro? Jo, nuk. Po duhet e madhe, Alban. Duhet e madhe. Atëherë. Po. Jep më një grafikon, sa ta gjej. Grafikon e omletës me oriz. Po. Për ta realizuar këtë recetë, të dashur miqtë e mi, ju nevojitet 2 qepë të njoma, 200 gram oriz, 3 kokravez, kryp dhe vaj ose gjalp. Në rastin konkret, ne përdorim gjalp, të shumë mirë përbëjmë. Ta lëm të piqet mirë. Po, po pra, po, po duhet t'ja ullë tani të temperaturën. Po, pa tjetë, po. Okay. Një, tjetë. Tani unë të kjo pjekja të rriqem. Po, sepse është aqe thjesht që e rëndësishme është vetëm pjekja, asgjë tjetër. Okej. Okay. Po, pra. Të piqet dhe mënyra pastaj e servirjes është shumë interesante. Se? Po, po ja, ta bëjmë. Ja, ta bëjmë. Po. Kam edhe, sa i bje, 7 minuta. Edhe sa, edhe 7 minuta. Edhe 7. Jo, mirë jemi. Ja, sa të lidhet, po, po, le të lidhet. Po, po, ja, sa të lidhet pak tu në anë. Ndërku që ajo lidhet. Po, po. Ku mund të servir biskota, po? Ose, po. Unë biskota që unë të provoj? Po. Alban, biskota ti servirim këtu. Ja, këtu. Se ja kam ullur temperaturën, kaloj e këtu tani se nuk djek ma jo, Alban. Jo, jo, se doruajmë qëndrot. Shi sa të buta janë bërë, Alban. Tani këtë duhet të rinë të buta, po, të apo duhet të forcohen jo, pak? Jo, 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 këshu të buta. Këshu të tjenë, po.
Po tani mos bëni close up te goja ime. Çish ky muhabet kështu? Të poshtër. Kot bëjnë tani se sa ti kështi këtu do vin. Jo, po afrojnë kamerën mu te goja ime, kanë qef që të më shohin njerëzit tek ha. Është ky muhabet i ditur ky muhabet, kanë sa u bën? 7 vjet? 8 vjet? 8 vjet që më shohin njerëzit duke ngrënë në ekran, kështu që nuk përbën më lajmë. Na thuj njerë si të duken. Shiko. Që janë të mira, kuptohet nga fakti që unë mora kafshatën e dytë. Mos ishtë të mira, mera vetëm parën. Të dytë të se vazhdoja më. Janë shumë mira. Më ndihet, nërë gjithë shka me masë, që do të thotë, nuk ndihet shumë veza, nuk ndihet shumë lëngu portokallit, janë të gjitha, është ajo balanca, pra e ndjen dhe portokallin, e ndjen dhe pak sheqerin, e ndjen edhe gjitha produktet e tjera. Realisht, ndjen edhe kosin, gjitha. O, mirë. O, he, mirë. O, hume mirë. Dhe bërshdo të jetë. Kur s'kam ditur ta bëjtë të gjënë, gjithmonë më është shkatëruar omleta. Kjo mund t'ishtë edhe një fritatë, si? Një fritatë, nëse duham t'a bëjmë, nëse fritatët fute në furë. Që t'a bëjmë në furë, jo, kjo e ka... Jo, më në hithë. Kështu? Kujte, o, Alban. Kësa i thonë kur ke qef edhe të hash, edhe të flasësh, edhe të delë këshu. Sheqe pluhur, do në këto biskotat? Urdëra? Sheqe pluhur. Po, varet. Unë do isha... Nga kush? Dakord të... Pa, pa. Nga dëshira, me pa kanel. Okej, njëm dakord të donë. Po. Ja, kjo do tani aqë ko, sa të hapen pa këto që kam preru. Mirë. Që të shkëputin nga njëra tjetra? Po. Po, mësja ke urkër qikësi shumë ti? Mendoj. Ato në fakt ashtu duhet të avullojnë. A bashavash? Komplet lëngu, po. Komplet lëngu që është brënda. Po, aji që e ka bërë, aji që e ka shpikur, ka pas kohën e botës. Po, pra, po. Shiko, e sigur që është japoneze kjo. E sigur. Po, që problemi këti? Jo, mu s'jam kundra, unë thjesht, po duhet i vënë një kësho, një origin, kaj, që për kundra zi. Të s'ham sushin e? Po, pra. Ti s'ham duket. Unë ja. Oke. Nuk i duhe. Nuk për gjithë do të një vënd të mirë sushin. Ju bëfshin mirë juve. Provova këtë fundjavë një vënd X, që nësi ka, bë. Nuk ishte që. Por ise mund të të shofi në një nga ato që të ka parë në restorant, thot... O, bo, Albani si pas kanë pëlqyër. Si shin gjë. Më toni një vënd të mirë në Tiran, në Instagram, sigurisht, në Instagramin ti mund të më thoni, se ku mund të hasë sushi të mirë, më vla. Sushi. Ska e shëllika, nga keni digjuatë këmi, sushi të kam, do zbajla. Një kartopicet pak që të apshim pak atë bakjota. Nëse nuk e dini këtë këngë, jeni shumë të vejgjil për këtë emision. Këthej letrën, alë, ashtu. Bolë, mjafton. E bërë si vjerë, më e bërë. Mjafton, mjafton. E zezë anusja jo të qeshka ti. Jo, jo, mos e thuaj atë. Mos e thuaj atë, se kam shumë të mirë dhe shumë e knaqur nga mua. Do t'a pysa atë? Pyetë. Këthej nga kravë tjetër, këthej nga kravë tjetër, direkt. Si nga kravë tjetër? Jo, jo, ti. A kështu si pizza? Më pëlqen. Që sa erë të mirë që ka? Jo, rësërësisht është ta, disa e veçanë të është interesantë.
Se mund të duket një gjë kështu, më omlet me oriz, kush e di se jo. Jo. Me çfarë? Mirë, mirë e ka pyetjen. Për herë të parë ke bërë një pyetje tamam. Pse çfarë tha? Hajt me bukë apo pa bukë? Jo, më pa bukë, çap. Me djath, po, mund ta shoqërosh me djath. Me djath. Po, mirë. Djath lufra kemi sa të duam, kështu që. Pse me i qapë bukë, si kusë, ha? Ja. Po ja, më rakë bata, me i qarë qapë e bukë. Po pse mi? Po mirë, më mirë, kush doj, makaronat hajnë dhe me bukë. Po, kush se ka kuptu, si kam kuptuar ata njërës që hajnë makaronat? Po, ka plotë. Pa para gjykime, po kam timatë. Po pra, po me sheqerë që i hajnë. Edhe ato kur se kam kuptuar? Ja. Makaronat me sheqerë. Pilafet me sheqerë? Jo, po shtultjajë. Pilaf, pilaf, mo? Pilaf me sheqerë, mi? Po. Kabunia. A, mi, okej. Okay. Okej. Okay. E pranoj. Po makaronat me këshu, mi janë duke të çuditshme. Por të ra. E, ku janë qendrot, Florenca Reçi? Ku i kemi qendrot? Këtu, këtu janë. Shumë të mira, për para se ne të përfundojmë programin, pra ndërkohë që Florenca dhe qendrot, do bëjmë një rezume totale të të dyja recetave, po të parës dhe të dytës, sa zdoj vështi? Sa me këmbë? Po, se është me frona, jo? Po, lëre, po të pyës, ku di unë? Jo, jo. S'marvesh nga qendrot unë, ti e di, ti e... është me fron, por... Ti e ekspertja qendrave, pse gjërave me fron nuk i vjen qendra, a? Jo, i vjet, por... Apo do në qendra më specifike? I humbin vlerën asaj të fronit. Vlerën, vlerën kësaj? Jo, biskota. Apo fronit? Kësaj. E, mëse fron, është, po, si ku qa është. Tani, biskota me lëngë portokalli. Po. 400 gram mjell, një gotë me lëngë portokalli, një gotë vaj vegetal, një kokër vez, një gotë sheqer, tuli dhe lëkura e një portokalli dhe 100 ml kos. Dhe sot buke. Dhe rezultati është ky që shikoni. Realisht janë shumë të mira. Për te shakave, si ju e dini që unë kam shumë qef dhe arktuam shumë kur gatuaj me Florencën dhe bëj shumë shaka me Florencën, por për te i kësaj, realisht ishin shumë të mira dhe të thjeshta për të realizuar. Po. Kështu që të lumë shumë duar. Edhe me shumicë janë. Po, me bollok, ja. Me bollok, ja. Do si, piqen dhe të tjera. Si një gjyshe e mirë fillë që është, me ndonë për të tërë, si gjitha gjyshet. Po. Shkojmë tek omleta. Omleta e cila, do thonë ju, omletë është omletë me oriz. Po. E cila e bën shumë të veçantë. Edhe mënyra e gatimit, pra e pjekjes më së shumti, ishte shumë interesante dhe mënyra e servires njëkosisht. Omlet me vez, 2 qep të njoma, 200 gram oriz, 3 kokra vez, kripe, vaj. Ka që duhet. Po. Të lumë shinduar. Falim deri, Alban. Këtu në mes, mund të hedhim edhe dja. Po. Po, dhe? Jo të rënda fil, more, or, ashtu djath, more, Alban, djath. Do hedhë oriz, dhe dhe në oriz këtu. Po, jo, ka jo, jo, djath, jo, djath, pra vetëm djath, asgjë tjetër. Okay. Po këtyre? Asgjë, vetëm kanel, do t'i hedhim kanel, mund t'ja hedhë unë tani. Hidhja kanelën, po. Pak kanel, me Florencën do shihemi nesër, në të njëjtin orar, me të tjera receta, që janë po kaq të mira, sa dhe këto që bëm ditën e sotme. Kështu që keni mundësi njëkohësisht që t'i ndiqni recetat tona edhe kanalin tonë zyrtar në YouTube, ABC News Albania, njëkohësisht tek abc.al. Ç'po ndodh me këto? U bën këto? Shifni një. Jo, jo, nuk janë bërë. S'janë bërë. Shihemi pas pak, mos u ndani nga ne, sepse tani, pas publicitetit sigurisht, do shkoj tek këndi i bisedave dhe aty më vjen një djalë, super artist, realisht nëse keni ngrën torta dhe çokoladat të gdhëndura në për Tiranë, e sigurt, flas cilësor, e sigurt që janë bërë nga duart e tij. Bën kryevepra. Vetëm pas pak do ta kemi në studio. Faleminderit që jemi nesër në të dy bashkë. Faleminderit.